Kisha vite që nuk dëgjoja për Matilda May, shoqen time. Një 42 vjeçare që i ka dedikuar gjithë jetën fëmijëve, ka ruar ëndrat, jetën dhe ato që ishte përpara se të bëjë nën. Tani që vajzat janë rritur, ajo, Shirley Valentina, ka mbetur vetëm me veten. Mami, që është që këndorë? Qaj? Ej, ta shaj, se më dhëmi pa grykët. Ua, sa aut kjo, ishë urqent, urqent. Nuk e diti që tani gjithë pim verë? A, si është puna të mija, ti din gjitha. Duket si një dramë, por është një komedi me ironi therse, nga ato që të bëjnë të mendosh. Me thënë të drejtën është një personaj shumë i... Kisha nevoj për një personaj tjilë, edhe jam dhënë me gjithë shpirtin brëndave nuk diskutohet, edhe këtë gjire bëjë gjithmonë, por një sfit shumë e madhe, sigurisht, por më ka plëtsuar shumë bugur. Këtë përpjekje të saj për të gjetur vetë veten, aktoria e sjellë vetme në skenë, për gati një orë, interpreton rreth 10 personazhe, e rrethuar nga vezët, tigani dhe tavolina e ngrënjes. Shili vetëm gatuan, fletë bëm pazarin, fletë me murin, kjo është jeta e Shilit. Këshu e shikojmë Shilin. Këtë duam dhe ne dhe më thënë që të mos humbim atë këngën tonë. Regjizorja Driada Dervishi vendosi që mediat i bashkojë aktores me elementët e shfaqjes, edhe si një mesazh që të gjitha vajzat janë apo do të jenë Shirley Valentina. Nisim me dëshira shumë të ndaj kur jemi të reja dhe pastaj pa dashje e përditshme na bën që t'i harrojmë këto ëndra dhe dëshira. Dhe ky kontakt që ndoshta teatri vetë është një udhtim dhe sa herë vëmë një pjesë është një udhtim, se me Shilin është vërtet një udhtim edhe i brendshëm i shpirtëror, pikërisht për t'u rikujtuar dhe për të kthyer që në fund jeta mbaron shumë shpejt. Dhe a kemi jetuar në fund. Kjo komedi është vendosur në 30 vendet të botës dhe ka mbi 3 dekada që rivendoset në skenën britanike. Në Tiran gjithet në skenën e teatrit kombëtar për 4 ditë resht, nisur nga 8 shkurti.